Të dashur fëmi, të dashur ardashës të këngës për fëmi. Po vjen këtë vit me radhë Festivali i Këngës për Fëmi Ylberi 2023. Sot 24 vite, festojmë e këndojmë me më të dashurit tanë, të shtunën 21 tetor në ora 16:00. Vendi, Teatri Kombëtar i Maqedonisë së Veriut, Shkup. Ju mirë presim!